Si è caduto co? Cifre sensibili. Dove andate? Ah, perché ne mangio se vuoi. Dove vengo a fare? Si che c'è in giro gli altri carantini? Per esempio, ci sono pacchi. Potasci? Si sono, ma... Dite la mano, ma siete divisi. Tu dici che ne apsi due? Ma dai. Dopo, eh? Per esempio, per esempio. E giro effettivi che vuoi dire. Approfitto il mangio? Ah, sì, già. Ah, sì, già. Dove è scherzo? Pasi mund vagonishë bimë mund të smagëllon. Domo të fakt më hitra mua. Normal. Sepse është kur e sollën? E kam sjellë në prill. Në mes pandemisë. Mes pandemisë. Sollën faturën, ha. Sollën faturën i pe 48000 lekë dhe kush është logjika se ti sfillon mua. Ti pyet në ndim ke marr? Po i ka bëu ti ekonomisë, po s'ka fjalë gjë. Sa të punson kë? Kam 3. Asi janë se kam? Asi. Ju të ndërrua ta mbyllni apo keni më hap? Të mbajë shumë mazor, se thonë. Me sforcë. Po. Dje faturë 32 fish. Fatura dritave? Që është që ditë thurë? Afrofe? Asa ka panë. Sa ju ka ardhë që ose në të pysë? 200 lekë në teatra. Ju keni profituar nga masa mështetës, apo s'keni profituar nga që keni pas hapë? Me të sanë. Êshtë refuzuar? Du pak më pështetë, asa këmë ditë mirë, ditë me djelë, vjenit, jetësën betër pa? Po s'punoj durë se nuk puna Shqipëni. A, shëtë kjo zemë, a kjo shumë Shqipëni të godit dhe njëna mështetës. Ne jemi porta hyrëse. Dhe me qera, dhe me kredit. Për sezonën. Kanë marrë hotelet me qera, i kanë me qera. Kanë dhe kredit që i kanë arrezu. Dhe kojën anullu prenotimet? Prenotimet s'ka, personel të majnë, takse të vazhdojnë. Vështirë shumë. Kombajnë, deri diku njëpin hapt me shpresën që mund rime këmbimi, mund me javemi kredi të but me ate që të gjojnë televizor, po që kur momentin së dima si gjo, shko në bërbanga, së doj përgjigje, është kje që vëtëm lafe, letrat nuk bëjë së ujenë, se që bot. Ke paguar taksat e kontribuar? Deri sot që ka si bashk, janë taksat e paguara. Edhe gjatë të mëndemis. Dhe për më tepër, edhe qëraj e këti objektit, paguat akoma, edhe pëse është në këtë qëndje. Por ne patëm dy goditje njëra mas tjetër, si nga tërmeti që nësë patëm asin dim, si nga koha virusit që thjesht po mbamin me një rog minimale. Ne kam futur një faturën e faturuar si mas tit muajt vidit që kalu. Afrofe. Afrofe, edhe po mundohet të përbalen. Karti ku dhe 320.000 lek. Ashtu, pa. Do më pas ka ardhë më shumë faturës e se paga që ke marrë. Pa.